osjeća se pozita shoqërore, ekonomike dhe politike shqiptarve në Maqedoni, është më e degraduar se kur më parë. Marrëveshja kornizë orit në formë shumë të cekuar nuk respektohet dhe nuk implementohet si e tillë. Shpenzohen me miliona para për të ndërtuar porta triumfale në Shkup, ndërsa vendbanime shqiptare si Tetova nuk kanë as ujë për pije. Është një fatkeqësi e madhe që elitat politike shqiptare në vend asnjësi nuk mund të mendojnë se kanë sjellur popullin tonë buzë greminës së varfërisë. Ne si Rilindje Demokratike Kombëtare dhe unë si Zez dhe Qiri kam pranuar sfidën e madhe të garimit për postin e kryetarit të komunës më të madhe shqiptare në vend. Tetova, e cila sigur qëndron te Koklar në rast të sharit të përjetshëm, sot qëndron e përkullur, pa ujë për pije, pa kanalizim, me shkallë të lartë të varfërisë dhe me një urbanizëm kaotik, me një arsim gati se plotësisht të degraduar dhe të politizuar. Sot Tetova, koleje dy universiteteve shqiptare në vend që të jetë qendër ekonomike, sociale dhe kulturore është qëndruar në qendër të hedhurinave në vend. Qeshmenashimi permanent gjatë gati se tërë periudës pluraliste të vendit ka shkaktuar që Tetova të humbë vendin që meriton në mes komunave në Republikën e Maqedonisë. Një miku shpalla kandidaturën për kryetar të komunës së Tetovës me pyeti: çka do të bësh, si do të zgjidhësh gjitha këto probleme që ka komuna sot? Unë ju përgjigja thjesht, unë dalloj nga të tjerët, unë do bëj më shumë për Tetovën. Duke punuar në mënyrë transparente në dobi qytetarëve, duke implementuar një ndershmëri të plotë në menaxhimin e fondeve publike, duke u sjellur si kryetar komune e jo si afarist apo biznesmen, duke mos bërë tregti në pronën e komunës, duke përveshur mendjen kur është e nevojshme, duke bashkëpunuar me njerëz që dinë dhe mundën të ballafaqohen me problemet tona të përbashkëta. Jo për shkak të dhunës së njerëzve të këqi, por për shkak të heshtjes së njerëzve të mirë. Mos heshtni, bëjeni ndryshimin, votoni numër 1 dhe vini nga shqiptarinë në Maqedoni. Kam njoftuar kandidatin për kryetar të komunës së Teacës, Ramadan Idrisin. Që ndonjë qytetar të jetë i diskriminuar në bazë të përkasis etnike, fetare apo partijake. Do të investojmë në mbrojtjen e mjedisit jetësor, sigurimin e ujtë të pishëm, por të shëndetshëm, do të përkrajmë zhvillimin e bëjqësis dhe bëjqëtoris, si dhe do të mbështesim fuqishëm avancimin e sportit dhe përkati tjera kulturore. Me një fjalë do të jeni në shërbim të poplit, e jo, zotë kërkojmë që poplit jetë në shërbimin tonë. Andaj juftoj që më 24 mars në krenari i kërëtoni kandidatët e Rindjes Demokratike Kombëtare. Profesionalizmi, ndërshmëria dhe transparenca ime si kandidat për kryetar të komunës e Zhelinës, e partisit të listës dhe kandidatën në përkëshiltar nga radhët e RDK-s, do të dëshmojnë se shumë shpejt qytetarët e Zhelinës dhe vendbanimeve për rreth do të gëzojnë atë që u ka munguar. Ne me punën e përgjithshme do ju themi qytetarëve se ky institucion është i juaj dhe në interesin tuaj për një jetë më të mirë e më të denjtë. Për fund, do të theksoj se nga ndryshimet bëhen gjërat e mira dhe të bukura, dhe për to duhet të luftosh që të fitosh, e kur i ke, duhet të luftosh që të mbash. Faleminderit. Aktuali në komunën e Bukovinës nuk kanë as pak e kënaqshme,
si pasoj shumë nga ndimeve dhe shpërdorimeve nga ana e kryetarit aktual. Unë personalisht dhe partia ime RDK paraqet një ofertë të re për të dalë nga kjo krizë. Kjo ofertë për komunën e Bukovinës përfshin reformimin e mirëfillt të administratës publike dhe ndërmarrjeve publike, luftën pa kompromis kundër korrupsionit dhe dukurive të tjera negative, krijimin e një ambienti të përshtatshëm për edukim dhe përparimin e të gjithë rreneveçantive të rinjve, nxitjen e investimeve të mbrenjshme dhe të huaj në komunë, krijimin e kushteve për përparimin e sportit, menaxhimin racional dhe produktiv të të hirave publike dhe krijimin e një sistemi qeverisës ku administrata është në përzi në shërbim të qytetarëve. Shqiptarët kanë alternativa për të krahasuar. Kanë komunën e Kosovarit, një komunë të bankrotuar në 2009, dhe një komunë sot, që është komunë